Kampioni aktual i vendit Shkëndija në miqësorët e sotme me austriakët e St. Poltenit janë ndarë me barazimin 2-2. Katër golat të kësaj ndeshje u shënuan që në fraksionin e parë, kur edhe të dyja skuadrat luajtën pa kalkulime dhe ishin në kërkim të paraqitjes sa më të mirë. Golin e tij të parë në fanellën e Shkëndijës së Tetovës pas rikthimit e ka shënuar Agim Ibrahimi. Pashtu në këtë miqësorë në listën e golashënuesve u regjistrua Valmir Nafiu.